Trupat e 34 burrave dhe 28 grave që humbën jetën në aksidentin tragjik ajror të ndodhur të premte në Vihedo të Brazilit janë nxjerrë të gjithë, por deri më tani, siç konfirmojnë autoritetet, janë identifikuar vetëm dy prej tyre, piloti dhe bashkpiloti. Për të ndihmuar në identifikimin e trupave, familjeve u është kërkuar të dorëzojnë dokumente mjekësore të tyre, të tilla si ekzaminimet radiologjike mjekësore, por edhe ato dentare. Në mesin e viktimave është edhe një vajzë 3 vjeçare si dhe një djalë 4 vjeçar. Të dy të miturit u thonin me njërin prej prindërve të tyre. Shumica e viktimave raportohet të jenë brazilian, mes tyre 4 kishin edhe nënshtetësi të dyfisht, 3 venezuelian dhe një portugez. Avioni i pasagjerëve i linjës ajrore Vopas ran nga më shumë se 5000 metra lartësi në vetëm një minutë, por ende nuk janë bërë të qarta shkaqet e kësaj tragjedie. Avioni u rrëzua në një zonë banimi, por fatmirësisht nuk u shkaktuan viktima të tjera në tokë. Pamjet dramatike që qarkulloi në mediat sociale treguan rënjen e tij, por edhe flakët dhe shkatrimin pasi preku tokën. Shteti i São Paulo ka shpallur 3 ditë zie zyrtare në nder të viktimave të aksidentit, i cilësuar si më i rëndi që nga viti 2007. Hipoteza më e mundshme për rrëzimin e tij deri më tani mbetet ajo e grumbullimit të akullit. Ditën e rrëzimit rezulton të ketë pasur një paralajmërim meteorologjik për akull në lartësinë deri në 6400 metra mbi nivelin e detit, dhe përpara aksidentit raportohet se avioni po fluturonte në kuotën e 5200 metrave lartësi. Përveç se rëndon avionin, akulli mund të nxjerrë jashtë funksionit edhe disa prej sistemeve të tij, thonë ekspertët. Ata nuk përjashtojnë gjithashtu as mundësinë e një problemi në motor, një keq funksionim i pajisjeve të fluturimit, apo humbja e një pjese të rëndësishme të avionit në ajër, si për shembull rënja e një pjese të krahut.